famshëm, shumë simpatik dhe mbi gjitha një prej femrave më të njohura të muzikës shqiptare. Keni ndonjë ide? Beyoncé? Jo, sepse e kishte pushim. Shakira është atzat. E, gjeta, bashkim Alibali! E kemi javës tjetër. Mirë. Atëherë zonja dhe zotrin, për para jush, nuk po e them, por do bjeri zilja. Po bjeri një e nuk që... ra zilja. Ua, ra. Ra, mi ra. Si e, Herman? Majer, ju ke boni të ka peska? Qa thot ju një? Kam një kokë këtu dy këtej. Gji boni? Qa po boni? Qim ka marë mali për ju, mi qaqit, ha? Qa po, qa po? Ne ma kime njëre, ne kime njëre. Qim ka marë mali për ju, a kini diska për të thonë një pa? Kua i dhe neve na ka marë mali për ju. Po, të shka po shka ty, a ka kyëm pa të pa? Y, pa ty, y. Po si e me të kyë? Kuj e bithën taj? Kuj që kam fat, që kam fat! Bithën kuj kje? Që e ka kam bithën? Bithë mama! Po që po bithën? Ti sa po ke ardhë nga Maqedonia, dhe të thonjë një vërë për të tjetër. Audio, nuk kam për shumë bërë video. Ke ardhë së bashku me të dashur në tante. Po biki po hama, që shleshi nga ke ardhë sot apo këshu kotë? Au, Milo, që ka të moja sa më kam ardhë. Jo, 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 Loçk, bre, loçk, loçk, dhe përdo zemër, shpirt, duke përdo... O, loçka, të mojë... Po, po, se shime këtë loçka, po, shime këtë loçka, kjo bajët... Shpajt! Shpajt! E di, u t'i flet, shpat ka pasisht. Por e ato e një kocën, ka sa pisht. Shpat, shpat, ka sa pisht. Ka sa pisht. Shpat ka sa pisht. Ullu bigi, ullu bigi, ullu bigi. Po, që ne gjina urdërove sot, apo? Au, ju momo, ju këm bezdi se këm marë në karamalit, ju shumë dhe loqë, ka të marë... Po sa këmë malit, ju shumë, mi zhite mi... E ka marë malit për ne... Pa ju këm vlazën, as ju këm juve mi... Po këm marë hamë... Ta bëna gjysë filxani, si që ke qefti... Pastaj, këndi, pastaj... Pije kështu, pije këtej, këtej, këtej... Jo, pije tja... Na tu i pik, na tu i pik, se kjo. Kjo të kështë të ne. Ma faj, pa e se fjodhë, ti fusi fshesë o në kësat një... Jo, jo, ullu, hajde ullu. Një letë kë... Ullu marmal, ullu. Hajde ullu. Marmal, he. Ullu, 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 Aje këtë farën ndërko. Po ha. Po Ermalo, ju li për njëni mose. Po, po, po të njëgjën. I parës du t'ju kam zhjën e kom martë në Shqipni. Kom martë Shqipni të ndaj një gzim me ju. Po e në një qëtër sekon se s'kom ku t'fli. Gzimin e... Lip, lip hotel, së në gjitha hotel. Një sekon se... Po dhe jam du bo për këtim simultan. Atyre, ka në Shqipri se e ka marë ka një gzim me ndaj me neve. Po. Jëm gjazmau shumë. Dhe përve... E? Jëm gjazmau. Po, shku shka tua pa ty pipu, papa. Ka dhe i gjokshë që s'ka ku me fjetë sot dhe... O, po, mëna vjen keq. Qatë ka ndodhë? Qatë ka ndodhë, me amani, qatë ka ndodhë? E, qatë më ka ndodhë. Ju me di që më ka ndodhë, mu s'me tajteni. Qa fa? Jëm zalub, jëm zalub shumë keq. Është zalub, është... Dhe më karan dashni, dashni i... O, jëm dashëru, më rekomë, burri me një... Po, mi t'jus këtë Bravo, din që ti kira ndashni me mu, po kjo s'është një gjore, ne kira me dymër, jo. E po me mua ka rëndë, se... O, jo, mërë asë me dymër, se... Ama tralë, ku një be mo, asë me taj, ka e të kom ka një moti. Që ta përkëthej, dhe më thonë, asë me dy, mu më kishtë e kalu koko. Sa si ishën e gjë me banjë? Njerë më ta marim përshku shë shumë. Ta e thatë kom kalu moti, dhe që ty kom kalu... A, që ka me o, oke. Falë, kush është më bikë? A, kush është? Dimetrinat. Ot keqe. Oh, non me muskla Johnny Depp vent. Johnny Depp. Johnny Depp. Si Johnny Depp. Po Johnny Depp është 70, çfarë thotë Johnny Depp ti? Aman televizi duket i madh, hajde. Televizi. Ore, i fogi, po të mullare po këtë ai. E lije se lije. O mafiash. Mafiash. Oh, gangster. Gangster. Hey, ama ti a di fuve ti çoj. Ja çfarë? Vetëm ai. Ka gaz, ha? Ja. Ai fort, mo. Vetëm ai mund vetë të mëzroa pak të mberen tokë se përndryshë. Vetëm ai thot mundet me më vujt qikë shumë. Se përndryshë në sëmdel, kërë e më të qikë. Qa pune bërë?
tjetër që ka. Aktor, kush ka aktor më vallë? Shikoj ky aktor 2 metra na mosh ky aktor që rrit si bamë. Kush është kemi të keqë motra se ne zakonisht ata i njohim. Po shif, ai është në but apo ne? Është i fortë, ama është stilka, stafka. Po ja për të fortë. E ka qëndrimin karizmatik, o besi Ezeli o ka. Shikoj për të fortë. Si Ezeli, more çeka si Ezeli. Ezeli, Ezeli po, na haj se ke shkupin. Kush e bë me të hartë kompti fentaj? Me bë me darë, thot, dvjen. Më trashigoni, më trashigoni, urime, po në bojë qepi shumë. Si kjo vlazën, si kjo vlazën. Unë e di se ju kom në juve si vlazën. Po, tjetër. Ju, mu, ku kesi shëllit derën. Asier. Nisoj si bliznaket, kom. Edhe... A mund... Te të funi se mora vesh asumë. Binjake! Bliznake, the pra të shë binjake, the bliznake. Binjake, bliznake, ne i thujmë ashtu bliznake. Si binjake, t'kom për nejse. E, mora vëshë. S'kom ku qkoj Shqipni, mo. Dushat, vaj, ku qkoj të vlasnit e mëjtë. Po, më shumë një bërë që erdhë. Shemi ku ke vendë. Ta e mëjtë këtu të vajshëtë. E. A të ma bëni një të mirë? Po, po. A bënë të plej sonte, a i me mu këtu ke ju? Veç mos me në rafë. A i që i me mu këtu ke nu? Jo me t'ju. Ajo, ose aji, do me qitë me këte, po këtu të ne. A, do fi aji dhe do kloj unë. Aman, bikë, qikoj, se s'kemi as nga ato perdet e zeza që ndajnë këshu të ambjentet. Ambjentet. Ska që omë bikë, është të shokja e omë. Një gjo, dhe kur dhe nesër, e? Po, ja, bedri nesër, një 3-4 dit, më në 3. A shu, dhe më dhamë masi mui i ikën ty. Jo, jo, dhe një paraverës. Dhe një paraverës. Dhe një paraverës këtu, e më tamë paraverës. 3-4 dit vjetra. Bigu, kur vjen? Kur vjen, po... Po tani do të vijem, o kam vetë vëmë. Halo mi. A u erdhi lotka? Ska që, e, pa panik. Shiko, me vërtet, që e si fonte? Ska si gjo, ska si gjo. Hey, ska si gjo. A ka mund si ta hapu në dhe? Ta hapesh të që mërë, një gjo. Po ashtu, fori që shatje që nga të mirë, ne zbëjmë kështu gjo. Shumë nga rami e mirë. Që se shumë i keqë është taj. Po, po, se mos ta keqë kuptojnë. Lute, mos më prishtë. Me të mërini ur, qetë, bukur, sikur s'ka ndodha si gjo, sikur s'ka shumë. Këri tashur i pikut, e? Hajde tu, hajde! Qota, ti e tashur i pik mamës. Këtë kam mi shpajrë të mi! O jeta jeme, o dashuria jeme! E ka kjo mo? Hapu me qikë, ma kur mo, hapu me! Po që këna shkirë me të kuash për të keshet? Po që e mi ku i ka nuk e shëf një sajtë, pa që se? Kë këtu? Po për të rafë ma! E, mos më thëmë zemë nësë të qokëve. Hajtë tu, hajtë tu. Hapi ka! Gjëve ka! Hajtë, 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 hajtë. O Gjota, hajde që... Hapu ve, hapu ve. Ik tash ti në silë gotuj. Gjota, pik mama, pik e frik nga Gjota. Do t'a përshu. Amë, tutem, tutem, amë, amë, një sekund, një sekund, një sekund. Amë, amë, shpër, një sekund, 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 një normale. Po. Të madhat vogël. Të madhat këto. E am do jap gjithë lekët e rrugës sa mund se kam thënë çamë i fortë më buram. Si më ke spus ka. Gjithë lekët po dash. Gjithë lekët po dash. Gjithë lekët e rrugës për zotin. Okej. Amo. Hajde. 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 A hello ti. Amo se. Zaku. Bugos. E. Ulo. Ulo ne ulo, s'ka problem. Sa bëk shu. Ulo, hajde, hajde, ulo. Zaku. Na fal xhaxhit. Na fal xhaxhit. Ulo ti. Na fal jesë na gjetet pak kështu si. Po bravo, gatitu, na fal. Tash si ka luti er. Mirë, mirë, shumë mirë. Zogu ti si vati rruga mira? Oh, zemër më i rulo, dhe më pakës pa, ka mund si ti shrit që të këtë kama të pakës jam. Shtri, shtri, shumë mirë, si të shbëj. O, të shumë, mora vesh, mora vesh, mora vesh që kishit ti problem, që kishit pun me ca quna, unë nuk i njofa ato quna, po ato quna të njofin mu. Këpëto?
Në regull. E, qa bote këshumi? Qa? Qa e këtë të bananohati? A ku pje e mod janë këto? Po jo, më të kam thonë këtu ta kesh minifunin. Dhe ti heke një 20 kile. Ashtu. E malo, deshe 5.000 euro ti përri mua betë, eh? Un t'i jap, o s'du, 5.000 euro. Në shumë? Se i kam cash me vete, po... I ke thyna, po një shprejnë? Me fibra trasha. Mimi, reatoni. A frish pun t'i ngrej komët? Po, ngrej komët, rizit kishin komët. A, në të shkeve? Bile, po i shtrina unë komët? Hec ti. Shtrijen e taj. A ma i sekundë. Ma veqë i kokën tu. Si ta vëndoj zemër, duhet gërmucën. O, a jeni rehat, a jeni... Mirë. Shkone me nejgjo me hongër ti. Ta marun më të shiti. Kam për ta ftek, më, kam për ta ftek, më. Nuk... Do folim bashkë. E, se ta futat e shpull tjetër, a? O, zëlej. Ej, o Gjema, po, a ka mundësi të flisë, jo më lotën e... Po, më i bikë, po, pa tjetër. Boja gati kërvatin, Ermal. Jepi e asti, kumë bikut. Ti, bik, po. Do flisht tu? Unë e ku të flisht? Ky është kërvati, jo? A po të shtrija? Ha? Tu do flisht gjoda? Qovë se u merretja në atëm, se e ke për burin. E? U ka për burin. A jenë të rezje? Po po të ti ka qëllon gjenë në banjë gjithë nodëm. Që edhe këto, që të mos kini ftop, mos kesh, u lëti qëtë. Kështë për ti? Bigu! Poja ve u duraku në afër që ta ketë. Kur dhe maje këtu, mos shkohet në banjo.